Kish me qenë genetike, pa marë parasysh kur të vjenë në një moshë, ose edhe kur je më e re, prap se prap njeriu duhet me u marë me një aktivitet fizik. Genetika deri në një moshë. Po të, nëse ti nuk e ke kujdesin për vetë vete, nëse nuk kujdesesh, nëse, si që thash, nuk e ki disiplinën, nuk e ki motivimin, nuk e ki vullnetin, nuk dënë me bu kur gjo, dënë me arë prej punës, me ra me flejt, edhe mos me umarë me kur gjo, të kishme më tregu dikush që shë ndimon genetika aty. Apo më kuptën, dhe me thonë është diçka që duhësh me bu për vetë vete. Nuk mi afton genetika. Ti genetikën e ke, po ti duhësh me bu ma shumë. Nëse donë me mbet i ri, edhe me u duk mirë, edhe kur i bën 50, 55, edhe ma dje 60, ke shumë femnat bukra në botë, cilat jonë 60 e mbi, jonë modele, jonë manekene. Sikur ti. Sikur unë. Së zume, unë... Së zume, unë... Jo, po me ndoj ka... Edhe pse me ndal vetën? Vesh për para, une kom thonë aty ku ushtroj, në fitness ju kom thonë edhe për mi 60 që të më keni. Derin pension, edhe mas pensionit. Që... A e bukur me të gjuk këta. Po. Edhe pëse që... Edhe mdo këtë që di kur me ndoj vetën. Edhe 7 vjetë, une në pensiona, shonsa s'ka. Dhe me shty, me ndru ligje. Du mu shty, une du mi thy ligjet e natyres. Qëza ligjet. Du me i thy pak. Mirë, e ceke që bashkëshortit i ka për disa fotografi, po, edhe ato në palestër. Jo në palestër, kështu, fotografi kështu tjera në pushime, në ditë, kështu... Për shumë, po. Kjo, një nga to është shkrepër nga... Po, ngaj, ngaj. Po. Mirë, besoj krenar për një grua që i arnin të gjitha në të njëjtën kohë? Po, shumë. Si është ai, është i ka shprehite në gjashme me ty? I ka, Vital është shumë... Nëse jo vajzat pak të mbashkë shorti, a? A i vrapon, edhe ai për moshën që e ka, se është 2 vite me i vjetër se unë, duket shumë bukur, duket shumë mirë, e mbahën vetën, është shumë fit. Kështu që... Po. Në kohën kër jeni njoft, keni qenë duke u marrë me ndë një sport e dy? Jo. Jo, nuk kemi qenë, po kemi qenë edhe në atë kohë, dhe me thënë, asë njëni s'kemi qenë me pesha, me mbi pesha, po kështu, kemi qenë gjithmonë Vital, po bastaj kër i bom, disa vjetë edhe filon jeta, pak mosha, pak, atëre është më ndryshe, se edhe metabolizmi nga dalsohet me moshë. E nëse ti meresh me sportin edhe ke ushqimin sa duku do të shëndetshëm, i ndihmon edhe metabolizmit. Sa ka ndihmu kjo, me qenë se keni një rutin të ngjashme ose të paktën e keni ambicje me qenë të dy të shëndetshëm, që ndoshta edhe kuzhina ose përgatitjet e ushqimit me qenë të tilla, pra me pas një lëshije të përbashkët me bashkëshortin. Po, këtë po e kemi mjaft, edhe unë shumë përgatis vetë. Jo mithtare e pregaditjeve në shpedo, me thonë, ushqimeve shtë që i bëj vetë. Edhe mundohëm që pakës kështu me bo sendep, me ma pak sheqer, me ma pak yndyr, me ma pak krep, kështu që mirë, deri tash është okej. Okay. Atë ka ndohën të njerë me befasu bashkëshorti, me thonë, sot kemi pite. Shpesh? Po? Po, njëherë njavë, njëherë në 10 ditë, po. Po, edhe ajo nuk është, do me thënë, që s'dalë ndo njëherë prej aty në sendeve, sepse e meriton edhe kur ushtron çdo ditë, e ke një, do me thënë, hargjon kalori, dvynë energji, për kundra zineve na vynë pak me marë sheqer, me marë kështu gjana, që kur të shkon atje në palestër, ti dush mi djegë, jo mi djegë muskujt, po mi djegë energjin, kështu që neve na falet ajo, na mujmë.